Mirëmëngjes, mirëmëngjes për ata që sapo na kanë bashkuar. Mirëmëngjes për Zotin Gendi Pietri. Mrafti pik, mraft. Sa bukur që ju artist. Asnjë s'u merresh fare. Ashtu është. Ashtu. Kur isha i vogël un, aha, mra rufea. Duket kalon. Po, jo, jo, mra rufea po. Po. Ju pre energjia rufres. Ashtu? Po. Po prandaj nga aty doli shpreha që e kupton, por ndërkohë kur bie në, po, në atë pjesën rurale. Pra ti thua që ky ambasador i ri amerikan do bjerë apo? Ky riu. S'do bjerë. Ky riu. Ky riu se i vjetër. E vjetra. E vjetra. E vjetra i ku, a? Për gratë dhe vajzat nuk përdojmë ashtu termash. Të lutem, të lutem, të lutem. U mërzite për ikjen e Jurikimit? E kishe takuar ndonjëherë? E kishe takuar në dyer. Po isha i vogël atëherë. Ashtu? Më ke rejden, sa në ka ardhur. Ashtu? Pse? Po, se më e mend fare prapë për më po. Kishe qënë këshu, ishe i reguluar atë. E, kishe pirë sake me Jurin. The stoned. Dakor, dakor, mi stitashe do flasim për këtë lojën shqiptare me Juri Kim. Na tregoni pak, a ja bën mirë, ja bën keq, a ja hodhën, a ja futën pak. Edhe je që ishe kjo? Ja luajtën. E hodhën, me të rezim e dhe lafë, me të rezim se nuk kemi nevoj për në thashtë atë tjetër, se për në vi kaskat blut. Në vi kaskat blut ashtë i direkt. Në 069-27-22-27-2 miqtë të dashur, mi presim telefonatët tuaja, dhe të qojmë dhe lajmet më të fundit që në përcjellë syr.net në këto qaste, por në bitë gjitha, që ishte kjo me Jurin më? Këte me ndë dhe unë, pa thashtë që e njo. E njo? E njo, ma e njo. Më njej më sakt. Të njej Jurit jo? Po më, sirës më njej. A i që më njej sa nga dyrë, kam shëftuar nga duart. E bodyguard, e? E kuptoj. Dakor, vazhdim e telefonatën, alo, mëngjes. Mëngjes, Flavio. Përshëndetje. Më qofë se me lejoni një sugjerim të vogël. Po, Frik, përshëndetje. Në pak humor në studio dhe më shumë koha telefonume. E më përshëndetje. Po, do përpiqemi, do përpiqemi. Dhe të është më keqë kuptonit. Ani përsa i përket Juri Kimit. Ora, kush ja futë të qari futë, të pojë marrë veshën. Unë, më dëgjoni? Sigurisht, sigurisht që do dëgjoni. Unë mendoj se duhet unë flamuri gjusëm shtizar, burinë. Pse? Po, është fatkejsi e madhe, na i ki Juri Kimi në Shqipëria. Gjithë të të mira që na ka bërë dhe atyre viteve. A, tani, pa frikë. Asaja Shqipëria nuk e dimë se e kemi farë pak të në pamjen fizike si u transformuash për këto vite si u zbukurua, si u zbukurua u zbukurua, u regullua nuk e di se si u martuar të në Shqipëri me gjithat bukuri që kishte e po të është po të kishë martuar të me Juri Kimin mua me Juri Kimin e kishë marë Juri Kimin për grua një doktori do shkonte për mrekullima kam frik këto din nga të uajnë po të reje, po se shka përmite. U, di dhe këshu këto. Do si të kemë një qift ideal me doktorin ajo. E. Ha dhe bafej ma bet. Flavio. Po urdro. Përsa i përket ati atentatit që i ben doktor Verishës. Po. Na e shqitëm si incident gjoja. E. Ishte një atentat i mirë filt. Ju organizuar në kulisat e qeveris në pushtet për të goditur kryetarin, liderin shpirtëror dhe historik jo vetët partijës demokratike për të gjithë opozitës shqiptare. Ishte një goditje kundër fjallës lirë, kundër demokracis dhe kundër të gjithë opozitarve në Shqipëri. Është për të falënderuar menagjini që i beri doktori asaj situate dhe nuk ra në graçkën e përgatitur nga rama me gjithë obortarët e tia. Është për të ardhur keq qëndrimi i policisë me ato justifikimet e shmendurisë e me ato kartat e ati doktorin që ishin në falë për shprejën për të shirë bëthën, jo për të justifikuar. Dakor. Oke, dakor, falim dirit. Ndërko, me qëra fjalla, ore, këto shërbime... E mërë veshti, zvisa shë do mbënte? Do hapte ministrin e... Ministrin e detit, detare. Zvisa? E. Po ka liqenë e bolë? Po s'kape. Det nuk ka. Det jo, s'ka. Ve a japim në tonë. Po thamë, se do hapësh ministrin, thamë, bota, detare, ti s'ket det.
Kur ka Shqipëria ministri, tha. Ministri arsimi, tha. Imagino, më hapim ne, tha. Është turp. Po që kanë drejtë veteranët. Jo, më them, ma ditë e hapim ne detin tonë atyre, se më mirë atyre se Ala Barit. Qa pjesë? Qa ti, qa dojnë më? Si qa dojnë? Qa duan? Sajmë qa dojnë? Po, edhe të bëjnë qa duan. A, do e bëjnë, alë kanë jetë. Unë them këshu, japim jugun Zvicrës. Jugin? Jugun. Japim Zvicrës, më mirë se të japim Grekve. Grekve? Po e marin Greket. Si po e marin? E, mirë. Kush i la? E, mirë. Ja. Kemi vdekur në ja? Uf, mo. A, do e dy, kemi vdekur, po kemi kohë, kemi vdekur. Baruar, baruar. Ndërkohë, miqtë dashur, duket se ka ndodhur një nga ato çuditërat që janë të denja për filmat amerikan me spionazh. Besoj keni parë gjithë filmin Zoti i Luftës për një trafikant amerikan me origjinë ukrainase, Nicolas, i luetur nga Nicolas Cage, është i lirë tani më. Kush? Viktor Baut e ka emrin e vërtet, Viktor Baut, Lordi i Luftës, siç Zoti i Luftës. Është real ai? Po, është i vërtetë ai. Po ka bërë namën ai. Po e ka bërë me vërtet. Dhe kanë shkëmbyer shërbimet sekrete, siç e shihni edhe nga kjo foto, me një basketbollist të arrestuar në Rusi, një akuz gjysmë të montuar për çështje droge, dhe është shkëmbyer me yllin amerikan të basketbollit. Pra rusët i dhanë amerikanëve yllin e basketbollit dhe i morën yllin e trafikut të botëror të armëve. Ku isha unë aty? Po kusht i njeftë aty? Rio se pa anë, Rio se pa anë që është i metalike. 300 lekë bën. 250. Tregtari rus i armëve Viktor. Mirë. Thonë ka kriz, po për ca gjëra. 250, a? Tregtari rus i armëve Viktor Bot, i cili u kthye në Rusi ta entë në një shkëmbim të burgosur ish me yllin e basketbollit amerikan për femra Britney Griner, njihet gjerësisht jashtë vendit si tregtari i vdekjes që nxiti disa nga konfliktet më të këqija në botë. Në Rusi, megjithatë, ai shihet si një biznesmen aventurier i talentuar. Do i qik talent. Gjo të shik, për te shakave. Do shumë talent që të luash me diktator afrikan, nga Afrika t'ikesh në lindjet mesme, të dalësh gjallë. Të gjithë dhe gjiro. Mos të t'kapi do të OKB-ja. Kush? OKB-ja të vjen anë është prapun, po. Po as këto milicit vënda se as terroristët është i frikshëm. Ndërko, a i, si pas Rusis, u burgos padrecisht pas një operacione agresisht të shëbave. Padrecisht? Filmi i Nicolas Cage 2005-ës Lord of War bazohej përgjithsisht në historinë e tij. Bauti është një ish oficer i forcave aerore sovjetike i cili fitoi famë sa duke furnizuar armë për luftrat civile në Amerikën e Jugut, Lindjen e Mesme dhe Afrikë. Klientët e tij përfshinin nga Charles Taylorin e Liberisë, Muammar Gaddafin dhe të dyja palët e luftës civile të Angolës. Gjeni. Po ka qenë spjesnac. Po talent, talent. Vazhdojmë telefonat tjetër, alo, mëngjes. Mëngjes. Përshëndetje zotrim. Përshëndetje nga Kruja. Mëngjes Kruja, më thoni. Unë të një për lëpimin e ju i kim. Po? Në dhe shumë kishë për dhe. Aha. Se kemi një hundje shumë të madhe. Po, qa unë bëm? Ajo ishte një këpoc e shumë veshër. Mhm. E vishte Edi Rama. Oke. E vishte Tarland Bala. Oke. E pastron të kurban dhe pis, e pastron të Lulzi Brava. E vishte Alibej. Mm-hmm. E vishte kjo Baloku. Dhe tani që është bërë një këpucë e grisur. Mm-hmm. Ajo dhe largohet lëngru në to që nuk duhet më kjo këpucë. Presim një këpucë të reta veshim prapë. E kuptoj. Po kjo nuk më shetë sa mund klavja sinqerisht në vekesh në janë gjare e datës gjasht. Po. Ajo ishte një minë me sahate pregatitur. Mhm. Nga njëri i smurë për para. Nuk ishte i smurë psishikaj. Po. A ti i kanë premtu, para po gati ka pas arkivulli. Se këto e kanë njësë për gëdit Berishën, dhe do të avriqin demokrat, po faqë pëtëj, dhe ti futë i flaka Shqipërisë në ditën kër kishim mish, jo gjithë mish, po kër vinë shpito në mishi i shuojmë, edhe për thane dirama, ja kështë është Berisha, për të bërë një 12 shtator të dytë. Por dirama është shumë i revoltu se nuk arriti dhe zdo të arriti. I theme diramës se mund vritet Berisha, mund vritet të gjithë, jo demokrat, për gjithë shqiptarët, por Stali Berisha dhe Ilir Meta nuk dhe të aveshin fustonin në gramozruqit dhe sutjenat e rjen veljet. E rjen veljet me sutjena?
Po, ka i ka veshej. Qa numri ka? I dysh më deshe. I ka veshej dhe lull bashkë, i veshin bashkë të gjithë. I përdorin dy bashkë? Po, i veshin gjithë bashkë ato. Na treme. Djec, I veshin me rallë. Në mos s'kemi ollë dhe mjesë, mos në kryo kështu i mazhe shumë. Të lutëm, s'kemi një dhe me kuptu. Nuk ka shasi roba të robë, pa i robë është dherë për zbukimin e zonjës dhe zënjushave. E kuptu. Dhe po i veshën burat, si që kënë veshë, jenë shumë shëmdurë. E kalosh i mirë. Të falenderoj, të falenderoj. Qa në me këti? Uno. Pa? Unë, pa... Unë kam si, unë kam si veza skuqme. Qafsht, lutëm, qafsht. Të lutem tani. Mos asu duhet të mendoje. Asu duhet të përfituroj. Për shembull, ka gjëra më të shpifura, ka gjëra më të shpifura. Qeveria sërish me akt normativ të investojnë 570 milion për 2 muaj, gjysma e fondit vjetor për 2 muaj. Asgjë. Në kalendarin Ramjan, 4 muaj ka vitin. Sipas Gregorianit ka 12. Po shumë greke ka dhe djalë këtu nëse në aktin e katërt normativ për ndryshimet e buxhetit 2022 qeveria çoi me rritje fondin e investimeve publike edhe më shumë se programi fillestar edhe pse deri në fund tetor ky zë buxhetor kishte ecurin mjaft të dobët. Rishikimi i fundit tregon një rritje shpenzimesh me 122.6 miliard lek, gati 1 miliard euro. E çfarë janë? Qindarka. Rritja e zërit u bën në një kohë përgjatë 10 muajve nga janari 22-shit, janë shpenzuar vetëm 55 miliard lek dhe për 2 muaj autorizohen 67 miliard lek. Ho të lumë të kishin ty. Të mosh atë ligat, më ka lezat, më ka lezat. Në 2 muaj qeveria do angazhoj 55% të gjithë programit vjetor të investimeve, të cilat do jepen vjetor, vjetorja në përfesat. Sa e bi? Sa miliarda a burta shi? Ne jo ka? Për ty? Jo, jo, për mu jo. Qa të ti? Thesh me një monedë në jetë vogë. Në i gjelë? E mame në kone gjelit? E, mirë. Ishe e ri atë. Ja, ku i keni edhe shifat, 122, vetëm në dhjetor të alokuara 122.678 miliard lek. Po të sem? Jo, jo, i ke vërre që edhe në për të këto tabelat e ndërtimeve dhe projekteve të qeverisë, kanë fillu rrumbullakosin. Dikur, shkruaj aty deri këte qindarë ka fundë. Deri në fundë. 128 e ka që ishte nga 30 shifrat. Të bezdiste, se kush e lexonte? Po. Dhe këta e din që njerëzit përtojnë të lexojnë dhe a fusin të ashi. Vej një shifrë parë, një ishtë, dy ishtë, tresh, nënë, edhe vetëm zero më brapa. Zero? Vetëm zero, shto zero. Po pëse më thëmë nga gjithmonë, më thëmë që ti e zero? Ti ke zero të para, jo më brapa. Zero pik? Ti e zero pik? Ndërsa, nëse shifrë dhe janë zero... Unë jam zero pik, zero, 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 zero. E shafë? E di unë, e? Do në qikë puna, jo, për e kapë, e kuptonë. Jo, më. E më rafti, pik, më rafti. Lakur, lakur, vartu me telefonat tjetër në 069-27-22-27-22. Ore, qishtë e kjo loja e qaqkës e ramës me jurikimin? Le dhe gjashkën. Gjashka e sa për dësaj. Êshtë strategikale. Jurikim ka e sa për tjetër. Êshtë strategike gjashka, ore? Se është duke bo hotelin atje në Imarë. Hotel tjetër? Po i kanë dhënë një këshu. Një cotok. Një 6.000 metra. Po që kanë 6.000? Falës. Unë ta kam thënë, unë e kam 2 giga kam shpinu, lera atë lutëm. Me megabajt. Që megabajt, me giga? Megabajt. Vazhdo me telefonatën, alo mëmgjes. Në si flopi disk. Mëmgjes, zotri. Uribe për emisionin. Faleminderit. Ju përshëndes shumë. Gjithashtu. Atëherë, unë marr shkas për dy çështje. Marr shkas për atentatin ose planin organizimit të Edvin Kristaç Turpit, dhe i lidit të opozitës Sali Berisha. Mm-hmm. Jam këtë plëtsisht të akord më atë parafolësin, sepse atë shkretin, por Sali Berisha të huë dhe burë shtetit dhe ta falë në mirarën, sepse a i shkretin janë shpërdarë për mendimin tim. Mm-hmm. I kanë thënë shko atje godinë se nuk të rrëth kush, me përteksin se ku ta shovish lidin tënë të gjë kosur njërës do këshin vitë, po si kur të fëtiste ky duke disa thonë që a i ka qenë qëllimi, që a i robit dronë të jetë aty në mes bulevardit. Po pra, dhe pas taj, dhe i thode, litre urdëni, që a banë opozitën Shqipëri, Sali Berisha është kriminell, vret njërës, qive që a banë sëtë këtu, pra a i që një skenim e para. Dhe ishte dhe plani tjetër që duke pa litre në Gjakosur, njërës i do plasin në politinë, do përplasin aty, pas taj thode urdhë që a banë të do, a i është i turpë komtarë, a i është turpi i turpit komtar, ashtë turp aj, dhe turp dhe të gjithë atës që votojnë këtë bëjt turpit. Se po të manish, së doli kjo kartel direkt, i kartel falso, se smerë, aje nuk ashtë kartel, kartel e ashtë komision, me nuk e i pëtë allaj, ne i kuptojnë qërët.
si mund dali njëri budala, do më thënë që, ose metë meta, ose ishtë punë shtetit mendor, se kërë të këtë sa është budala ishtë muni i shtetit mendor. Ashtë një komision që e pësën. Pra janë 2-3 vetë që i bojnë analiza. Dhe po ta shikosh, ku është pistoleta e Klodian Rashës? Ata e din dy veta vetëm një nufshe. Jo, të dy flasin. Ardi Veliu, që desh gjeti pistoletën e Klodian Rashës, e di dhe Carlo Bolino, që ishte i vetmi që e bëtonë. Kush? Se njef Kalon. Kolovar Bolino, e di gjitha, e njef Kalon. Bolino një më. Por, këto janë planet të organizuara, nga dora. Nuk ka nevojë se njerëzit mendojnë që Edi Rama ka marrë telefon. Dgjoj, me që ma kujtove, do të flisja çik për këto media të pranë qeverisë që kishin ca versione spektakolare. Për shembull, Pardje e tha një të bukur, thanë që këtë tipin e ka fut vetë Berisha, që ti gjuaj. Jore. Po. Pse kështu? Është zyrtari i këtë këto mediat. Ndërsa dje ishte më e bukur akoma, thoshin që Berisha ka vënë syze. Ke përsyshe, pam gjithë doktorin me syze ditën e djeshme të aktiviteti fonometrinor të dita rinis, dhe ka vënë syze që të mbuloj faktin që s'ka shenja. Jore. Po? Po dhe e pam dhe gjithë. Jo, po, këta thonë që s'ka shenja. Nuk ka shenja. Ishte, do me thënë, ajo goditja ishte aqë i skenuar, se aji gjaku ishte make-up, tualet, do me thënë, ketchup, i kam vënë që ketchup, dhe nga që nuk ri ketchup i dy ditë, vuri syzi që mos duke që ishte si kokra mollës. Ndërkohë që dikush që di nga ka punë, nëse goditesh këtu, hematomat të delin syzi, historie gjatë. Nese. Vazhdojmë telefonatën. Pra, vetëm këtu e kanë pasin skenimin para që me nëllë në gjarëja. Si për Klodian Rashën që u gjetë pistoleta aty të venë, si kështu. Pa, pa. Ore, Zoti Berisha, unë po të fanë i kaqës, për e thamë, haptas. Jo nuk më shkethi me ftyrëve, shpër e thamë, për i të di e sotit, e pasha zotin që nga ka falë, kur nuk kam votu për Sali Berishin, por dhe votosh nga mi, vetëm nga gjak tostia dhe leadershipi që ajtë të regoj atë dit. E kupte. Sepse, ajtë zotri, puri fort falë, dhe ajtë tha falë e mironin, ajtë të regu purë, ajtë është lider. E kupte. Ajtë të regu lider, e para, e dyta. Po. Manin për zotit për këtë governatorën tim. Ore, kjo ka qenë shtojtësa vetëm e Edi Ramës. Nuk ka qenë asgja ma tjetër, ma tepër. Departamenti i shtetit, vetë departamenti i kësaj, thot që Shqipëria është bënë i korruptum. I qikë. Dhe kjo ishtë në këra të këtyre. Shqipëria është pak e korruptuar. Pak e korruptuar. Pak e po shumë. Dë diku e shpallur 9 grada nga Amerika për shpopullim të venit. Për korruption, ndërsa dëdiku i Shqipëris, dëdiku i Jurikinit, e përdër dhe Jurikinin në për spak, në për gjykata, si u të tishte fuga, endri fuga, a i fuga, sa u nuk e diku të shkuje e fuga, unë si kumë thamës dhe i ke nërë sërë e ku të shkuje, se s'ka ku shkuje. Po të t'hiku i t'i të mërë, jeta është rëmëllak, ka jetu dhe baba i t'yre shpirtëror 45 vjetën përhoqe, po u dhërume e shkure me zëllia. Pa. Unë nuk di ku të t'hiku nëse, ku të gjeni vërin një, ku të hikun, se këto përbojnë... Pa kanëm në i shpi, në i shpi jashtë e kanëm, në i vjenë... Në i doria po do iki. Po zëtëri nuk ka vjenë... Iku, e? Ore, një gjo, shqiptari të gjenë, shqiptari ka qërë shqiptari në Australi, jënë vjenë. Më falë, vërë të funit, unë të thamë vërë të funit, ta më në njështë amë, Allah, shqiptari nuk të falë, e gjithë shah harrojët, vënohet, po nuk harrojët, dhe unë këtë të gjenë nuk ka birë së gjenë se dikuj të fatë mërë të dorë të tipa, që nuk mërë me, se për ishë ati rësorit, ati janë bërë shumë i ati legenit, ta ishte sekseri e diramë se tipi, edhe shumë i e ka bërë, ati e legend. Për seksera do flasim tani për shumë. Dakor, falenderoj për telefonatën, shive pak të foton, shive pak gjendo këtë foton. Ka një e për aje. Shive në që këtë vajzën, në shëf? Po. Shive, gocë e mirë duke të shku gocë me shkollë. Shive në pamje dhe partë, tje për cybje për... 131.000 erë, ishte marrë vetëm me i dorë, për i tendë. Vetëm i dorë. Tek.
ec me babin. Si u vu në pranë nga ish drejtuesja OSHE-s, kërkoi për rishfet 131.000 euro. 131.000 euro. Babai më zbëri ai të rritën. Si kemi bër, si kemi parë bashkë, jo, ti marrim. As në film si kam bërë, po jam. Policia e Tiranës ditën e djeshme në një ftim të gjatë për media të bërë me dije se kishte arrestuar një person të shumë kërkuar. Jo mo. Bëhet fjalë për një grua e cila ishte në kërkim prej kohësh për shkak të marrjes së një rishfeti që lidhej me favorizimin e një kompanie të huaj në një tender. Tenderi ishte zhvilluar në 2016 dhe prokuroria ka gjetur shkelje për pasojë kanë nisë hetimet duke bërë të mundur arrestimin e disa personave dhe duke shpallur në kërkim drejtoreshën e cila sipas policisë dhe prokurorisë kishte përfituar shumë në fjalë. Policia e Tiranës njoftoi djesë ndaj të prangosurës 48 vjeçare e saktuar mbas arrest në burg, akuzohet se ka marrë 131.000 euro. Ka favorizuar një kompani italiane për tenderin e 2016 ish drejtoresha e OSHE-s Më vini prangat. Për 131.000 euro, sa bën? Më vini prangat. Sa mban? Sa burg mban për 131.000 euro? Jo burg, po, po dhe e dru. Po, jo më tepër se, më dhe më shpirti, pas e ama... Po internim. 130. Internim. Me gjithis. Po, po ata, ama, po ata që pun kam? Po kopë se... Jo në të mija vejtë, që pun kam ata ata. Ta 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 hamburgun. E kam me të drejtë, ta hamburgun. E meritojnë. Ndërkohë, referuar dosjet hetimore, mësohet se procedura prokurimit është zhvilluar në 2016 nga shoqëria aksionere Opera OSHE, domethënë, dhe shoqëria aksionare e Ministrisë së Energjisë. Nga veprimet hetimore janë krijuar dyshime se shtetasit Elis Bushati, Athinta Papa, e kam gjuajtur emrin, Irma Dërguti, që kanë qenë anëtar të Komisionit Vlerësimit të Ofertave, kanë marrë pjesë në procedurë dhe kanë shqyrtuar vlerësuar ofertat nga operatorët ekonomik. Ndërkohë e kanë bërë në kundërshtim me një caligje të vogla fare dhe ka fituar në mënyrë të padrejtë OM Metodi SPA me selinë në Milano. Sipas prokurorisë, për këtë ish shefja Albana Ferra ka përfituar 131.000 euro. Në Ferra ti kisha hudhur ato lekë. Ndërkohë mos çaj gjendi kalon lalçi. Dhe shifën, nuk janë 131.000 euro. Janë 131.880 euro. Kalon, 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 kalon. Kalon, hajtë se do i gjejmë, do i bëjmë, do i bëjmë. Kur të kesh kodë mirë? Hajtë, hajtë me gjaxin, hajtë me gjaxin. 131.000 euro, nuk bëm burri këshu o burri. Si bëm burri? Këse se du si bëm burri? Kushe se kemi po po e, pra... Me qëllim marrin dhe përfitimin e shumës monetare që përbën produkt veprës penale, shtetës e Albana Ferra ka kryuar mardhënë fiktive me saj dhe shoqërisë COM Metodit SPA, duke përdorur akronime apo kote sa më mor me krep. Janë kështu, janë sallone bukurie për krepje. Duke përdorur dhe një shoqëri tjetër me selinë në Shqipëri, duke fshehur, mbuluar natyrën e kundërligjshme të origjinës së shumës monetare. Atë lumë, si së mësum nga këto më? Ku mësum nga këto më? Unë 20.000 lekë voda një herë, i voda, babajt jam mëra, po, po ja dru kam grem. Po normal. Po ja dru, po e qartë, dru. E qartë, e qartë. Vazhdojmë me një mesaj, në fakt, ta respektojmë edhe telefonatë më pas. Mirë mëgjes, sa për juri ki, mendoj se do zëvëndsojt me të njëtën loj pseudomiku. Pseudomiku? Pseudomiku. Mendoj se këtë radhë do nasillin ndo një Escobar ose ndo një syka përsyer. Ku ta gjesh Pablo Escobar? Ta sjellin një Escobar, po kush kushuri direkt ta di ustaj, jo. Ta kemi tanin. Jo. Po tani kop tani. Në një që e ka bëj vizit në frakull të paktën, në kimist. O kimist po Flori. Usta. Ndërkohë nuk është çudi që Yuri Kim në Amerikë të merret me ndërtimin e ndonjë pallati. Pallat në Amerikë, Yuri Kim? Jo Yuri Kim, po. As në një më i bukur. Nuk të lejnë bësh pallata as kollaj në Amerikë, miku im, se është i çaj loje. I çaj loje, çaj loje. Dakor, dakor, të ndërkohë vazhdojmë të telefonojmë radhës, alo, mirëmëngjes. E kemi? E kemi se kemi? Në 0-29-27-22-27-2 në tërgoni pak këtë lojën shqiptare me Yuri Kim. Si ishte, qa ishte? Në e thot telefonatë radhës. Alo, mirëmëngjes. Ralinja më duket e dëgjova. Okej, okay. Më presim telefonatën tjetër. Ylli Manjani thot dy fjalë për pasuesin e Yuri Kim. Vetëm dy fjalë. Dy fjalë. I thua ja. Ose të dhe dua. Të dhe dua, ja, i bje shumë. Nuk kam, thot, asnjë iluzion që ai apo ajo që pason Yuri Kimin do jetë më mirë. Ndoshta ndonjë dallim në stil a form për thelbi. Pra një pa jeni. Prej vitesh që nga koha Obamës, administrata amerikane e njohën Shqipërinë në sajt lobistëve. Këta të fundit prezentojnë atje klientët e tyre pra individet dhe jo Shqipërinë dhe hallet e saj. Udhëheqësit politikë në Shqipëri gjithnjë kanë rendur të gjenë lobistin e dur për të marrë vëmendje personale në administratën politike në Amerikë.
Neale. Edi Rama qartësisht ka qenë më i suksesshëm, ka pasur dhe ka lobistin e duhur dhe ka marrë vëmendjen më të madhe në administrat. E nisi me rolin e gruas së Bilalit dhe vjen të jetë i preferuari i tyre për shkak se ka lobistin e mirë. Si shkoi atëherë ky grup? Unë se di. Se di këtë historinë ti? Jo. Çfarë ka ndodhur? Do ta konte njëherë Obamën këtu në një aktivitet. Pa e mbaj mend Obamën. Mirë, po pranonin kështu lidera nga këto vende si toni dhe to, si në rajon. Dhe këtu regjistrua sikur ishte gruaja një burri që ishte aty. Edhe gruaja i burri? Po, ky ishte shqiptar i suksesshëm atje. Po. Bilali, Bilali thon. Po, e kam parasysh, po. Bilateral. Bilateral e sa tjetër, po. Po, edhe e takoi, ka i super foto me Obamën të bukur, kështu. Simpatike, janë të dhënë donjë. Gruaja i burrit thë ti? Po, e mo. Si bie? Sikur e çuan kështu, shoqja. Nuk e di si quhet. Si bie? Termi po më rrshket tani nga dora. Ha, prandaj po them. Po si ishte bashkëshorte, o burr. Ha, burr, s'm lutem men, shoh. Ashtu, ashtu. Dyor. Ashtu. Vazhdoj me telefonatën. Alo, mi mëngjes. Alo, mi mëngjesi. Përshëndetje zotri. Përshëndetje. Ulime për emisionin. Faleminderit. Pak më përpara, thate që për pistoletën e Trojan Rashës e din dy veta. Po. Adi Veliu dhe ai gazetari, si a thate emrin? E, për një, që, si emër italian? Carlo Boninos. Dora vetë. E, aji, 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 zinë. Adi Velutin, ku t'ja thua shë emrin, daja në rokja ati. Jo, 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 jo. Aman, aman, se kam dy orë, kështë më rekëm. Pa tjetë pra punë, që ndarë mende në bok. Ja, ja, nuk bëhet, nuk bëhet. Nëse, me afton në emrin, se i delë emrin. Emrin e ka regu. Ndërkohë, ditë vështira për gazetarët, me që jemi të gazetarët, personat të maskuar sulmojnë gazetarët shqiptar në veri. Sipas raportimit kolegëve të kallzo.com, dy gazetarë të këtij mediumi janë sulmuar nga persona të maskuar në shkollën teknike në Mitrovicën e Veriut. Makina me cilën po udhtonin producenti Valdet Saliu dhe gazetarja Shkodrane Dakaj janë sulmuar nga persona të maskuar në afërsitë të këtij vendi. Në raportim thuhet se vetura e këtij mediumi ku ishin brenda dy gazetarët është sulmuar nga grupi i personave të armatosur. Gjithashtu në drejtim të veturës janë hedhur mjete të forta dhe zgoditur nga këta persona. Megjithatë, fatmirësisht gazetarët kanë shpëtuar pa lëndime fizike. Sigurisht trauma megjithatë mbetet. Trauma është sa tjetër. Nga mbrëm Mitrovica e Veriut është në tensione pas vendosjes së pistarëve të policisë në këtë zonë. Vazhdojmë me një telefonat. Alo, mëngjes. Po. Alvaro, mëngjes. Përshëndetje. Ora, më shumë thuni që do ikin juri, kem kur do ikin kjo? Ikin për një muj. Për një muj? Po, marrë e filmi. O, ikte më sukses të do zotë i madhe i shala. Ku do ikin Korejën e Veriut i shala, a? Jo, më shesh nga Koreja, do ikin midis Washingtoni, si më i bukrim. Po, nuk e le kush me ikin në Washington, jo, nuk do... Aty do shkaj, aty do shkaj. Ka mundësi me nëjtë në Shqipëri, Alvaro. Po, nuk është... Mas informacioneve... Kemi edhe nga Burmaka, nuk e di kush është Alvaro, po s'ka problem. O, me dëgjoj, me falë, me mëgjes. Po. E, unë e kom informacion që kjo dërinë në Shqipëri. Ashtu, ë? Po. Së shkej, në gjo, Shqipëria, nëse ke lek, Shqipëria është super vëndë, ë? Jo, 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 se nuk mund të qenë lek që i ka marë Shqipëri, nuk mund të qenë Amerikë do të ajo. Ku ti shë e? Në kupton? Po, po, në kupton, si qënë do të tashë gjitha? Ka mundësi që të rinë të, si mas informacione, si mas të neve berberve që shikojmë këtena, dhe më nga informacione të na. Tashë berberet janë njëshi i kësaj punë. Pra, punë e në da. Berberet kanë informacion politik, taksistët bëjnë analizë politike. A, ta, si mas informacione që nga vinë neve. Si në mështë të tavla aty, po, kemi normal, mështë në mejtë me tiran, normal, kemi arghulekin normal, në tiran. Ashtu duhet. A, pa tjetër. Falim dhejtë për telefonatën e përshëndesim zotrin, ndërko, o, gjendo të t'japi lajmë kesh. T'japi lajmë shumë kesh. Pitë se po e kërkoj. Amin, hë. Se me të mira nuk mendo të mo. Jo, jo, është super lajmë. Shqiptarët dhe Google-i. Qire kemi në dy bashkë? Po, e përdojnë, Shqiptarët e përdojnë Google-in. Për qa e përdojnë? YouTube-in përdojnë. Po, jo, kam përshtypjen se e ka gjetur. Tubin përdorur, sa tjetër. Tubiot, YouTube. E? Google-i ka thënë që shqiptarët kërkojnë gjërat ndryshme në internet. E do të ndryshën gojen, se njim dy kalben. Për shumbull, lufta në Ukrajinë është një nga temat më të kërkuara nga vlonjatët. Jo, re. Seriozisht, seriozisht. Ndërko, korçarët, dhjetë se që kërkojnë. E di u që kërkojnë, po nuk të apem. Lotarinë Amerikanë.
Kërçare. Pasa ishe jetë jetër, po. Ata e kërkojnë Beracit. Jo, re. Berati është qyteti numër një ku kërkojnë kategoria porno. Qare? Në vënd të dytë Gjirokastra. Për të marë baban, dhe dhe baban lerët, ma vetë dhe porno, se tani... I që internetit, kur dhe nga shpia, baban. Qëtë nga me kjo fishën, baban, të më bërë. Vazhdojmë i telefonat, alo, më më gjësë. E kemi? Nuk e kemi, atër e do kalim një shkëputet vogël publicitare. Rikëthemi pas pak, miqtë dashur.